Oj na, a prap s'kena çka me hangër bukë? Po be djali jem. Oj na, po deri kur kështu më? Ah, djemtë e mi. Ma thajtët shpirtin, valla ma thajtët. Ama kena me hongër çka na ka caktu Zoti. Ajde kam ja dhënë do bukë me sheqer kemi me hongër. Që mere. Po nalja be pak zonin, nalja pak zonin. Deri kur kështu? Deri kur kështu? Djali me m'zon mu nëpër qoshe me m'lyp bukë, unë mos me pas çka m'i dhanë. A shtash e gjete me m'i thonë këta sena? Pse be s'më len njerë me këto gajlet e mija? O Enis! Enis! Po! Po ku je be burrë? Hajde, hajde! O, Xhelal, hajde! Jo, nuk jam për mërinë. Hajde, hajde, hajde! Jo, jo, nuk kam për mërinë, go. Hajde be burrë një kafe pim? Jo, se s'kam vakt se Nura... Po, kesh të ingu të konga, krahina, hajde. Jo, jo, go, go, se s'kam vakt se Nura na ka thirrë për argat. Nura... Po. Te fusha që i ka? E, bro, që sa mirë e di. E thash hajde se ta di gjendjen që ki, se dhe paguj ke mirë. Qysh ditë punojna? Po. S'kam shatit. O Enis, po kam unë shatit ta gjej shatin unë. Goti, ta gjej shatin unë, hajde. O Xhelal, po edhe çizme s'kam, s'kam as çizme. Hest. O Enis, edhe çizme gjoj, se unë e kesh javën e kalum te Nura, i kishte krejt. Hajde se ta di gjendjen që ki, se i laj fmit pa bukë, Enis. Xhelal, hec. Hajde, vëlla mo. Si ti shpërmena bërë, si jo hec. Jo, jo, po shkoj po. Hajde, mos u lodh. E more zot, ç'lo rahmet për qëto fmi, e jo për këtë dhi. Se i mund qafë këtë familjen. O, o, s'ka. Po qysh je be burrë, a je mirë. Ti qysh je? Valla, çka kjo? A je mirë? Mirë që dola, po. Që Ti, ka ishe? Ka ishe. Kjo është Enisi, e thirra për, për punë se në ka thirrë. Nura për argat. Edhe? Po s'ngoj, jo s'kam çizme, jo s'kam shati, jo s'e di shka. Si sa redi, të gjithë me one. Po be, Xhel, po e ka pak si vështirë e para era i kur s'ka punu, për të parën herë nashta e ka vështirë pak, ti e kupton këtë punë. Po be, s'e kuptoj unë këtë punë. Po janë të mundin që ato fëmi, se për atë pis, qysh e lipën të gjithë. Hajde se shkova. Hajde, hajde, mirë po. Po, po. Sot i kom thirrën argat me punu e që ke tarë që tu, e të e pa. Po. A mush me barnishta duhet me hek ato barna. Po. E kallamoqin atje, për ja lo Muhamedinit. O, puna ma. O, o, mor paç, hajde ma, që e bre që shqelloj be, qatë llaf kem të e bo me dullën. Vallaj, janë bush qëtu me punu, do, do, do barnishta mjeke, kallamoqin, e ty ta kom lon kallamoqin. Kallamoqin, a? Po, valla, po, valla. Pre, pre, atje mo... Po, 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 deri poshtë atje e kije, qatë punë e kije ti. Jo, jo, ani, ani. Ndajta, po. Havaja mirë të majtë të Shyqyr mirë, me, me shyqyr mirë, shyqyr. Po, punë mor pasin. Po, mor pa hajde, Xhelal, hajde, hajde, Xhelal. Po, qysh je pasin? Po, mirë, me thonë, vallaj, mirë, që me djalin këshyrëm pak, do punë me avdajtën. Po, mirë, Ty ta lash pak se qarë poshtë. Po, bash mirë. Po, inshallah, Allah, ta shton bereqetin, Ani... qysh e ki zemrën? O, faleminderit. Ani Xhelal burri ti, atë fukarajna se marrë, be shka thashë. E, more, e, more, pacinush. E. Fukaraja, mu po më që të fëmijë se për ta. Po, bre. Ama për fukaran, ai fukaraja, ai aty. Po. E nisi fukara. Po. Shkova e thira se pa të më tha. Po, dhe. Tha, jo, shko, tha, i s'kam çizme, s'kam shati. Që, që, që. Që shka ti tha? Aj, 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 aj. Po ja kishna dhonë vetë, unë e kom pas me çizme, me, me shati, me kejt. E ti, o baca Nur, qysh e ki zemrën ti, ki krejt tana ti kije. Po, Po, hec se të tregoj ati fukaros. Ih, Çka pata me punu? Ty, shife, Poshtë, pse sa të poshtë? Po? Po, aty bash ti të druni aty poshtë. Bash ata. Me këdo barnishta, a mush, a mush me bari. Po, po të nëse në stacion po shkoj te ikë. E, ani, ani, ani. Po, unë po të shkoj. Shatin e kam aty, po. Po, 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 aty, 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 aty. Dull, djalë jem, hajde shkojmë ne hajmë kafjellin se hazër e kishin bo. Hajde. Hajde. Hajde të pushojmë pak shtu nër hije. Se vallaj, bash jemi lodhë. Opa. Ja, djalë jem, sot pak nxehtë koha, sot Edhe mirë, mirë. Edhe, edhe, inshallah kanë mbaru qatë punë shka i porositëm ata argatët. Inshallah. Që ala s'erdhën. Ha, që po vinë, që po vinë. Oh, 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 qef pasanu këtë kanë. Erdhët, ha? Erdhën me pasinu. A u lodhët bre, jo. Valla be pasinu. Po, a? Uh. Vallaj pak, pak ajo ara atje fort, pak, ha? Begi largo pasinu, po. Shka me bo, shka me Po, masi e sosa, edhe e qita në qështë ata që më thave. Mirë, mirë. Se di mo Medini e kryte ki. E kryta, e kryta. Ti e kryte dhe. Në qosh i kum dalë, me nëzi. Ah, Djalë jem. Kush pas. Po, po. Shko merre qëto lira, që ja jap hakin argatëve. Allah be, pasi nuk ishte kokën e cigare. Ha. E, pitja e kisha shkrep me veti se sot edhe shkrepza. Ja, Allah hile, unë më të e kom lonë qatë cigare, diçka, sa shtë mu pi, Allah hile, që që. S'pe ka dhe se boll jam lodhë. Ta, edhe ti e Ti e lodhë. ki lanë, po mu baba me po me m'pa. Ah, kuku. Valla e rujër për babës. Unë po tut në Djalë jem s'guxon me ka nërse tem, do shta tim zë e pe ama ndërse tem s'guxon me ka. Vacinur. Ta. Valla u lodhën po Ha. ai fukaroja sërsët. He, nga be Xhelal burri. Qatë fukarojnë, po kam qef ta shtin loj. Në punë ta shtin. Valla be Vacinur. Pak, dembele, a, a bo pak, po, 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 du të me a gjetë be momentin, du të me a gjetë rastin me a gjetë që me shtin punë. Inshallah mor Vacinur, Jo na inshallah. Valla që ato fëmijët janë të mëdhenj. Se për ata Po, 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 edhe mu valla, edhe. Hajde djalë jem, a erdhe mo? E, u vanove pak. Po, Deri babës. Ja. Xhelal. fol. Një, dy, tri. A ke qështu? Po qështu, faleminderit shumë, do të doj bereqet. Ma bani halal. Allah të koftë. Ma me dim. Edhe ti, një, dy, tri. Ma bani halal. Halal. Po unë, po qohë, na. Ja, ja, prit edhe pak. Ha, qa? Prit, prit, prit. Ma e dorë. Një, dy, tri, katër, edhe një pes. Këto 5 lira me ja dhonë fukaras. Ndoshta pak po të pyeve, pak të çudi pse 5. Që të trija, hakin e punës, shka u dasht me ardhë, e kom bo njet me ardhë. Këto dyja, një lirë, se tha qizme s'ka. E ka zonë vang. Ha, qizme s'ka. Këtë një lirë blen qizme edhe një lirë blen shati. Valla hoj që është më ka thonë, s'kam qizme dhe Po, s'kam shati. Unë po qohë, na, po shkoj. ani, Hajde, nalë me që të mirë. hajde. hajde. Nuk dha marrë të kohë. Bacinur. Ha. Po qysh be, neve njerës na dolën këtë trupin të punu. Ai pa punë, pa kurgjo, hiç i mur paret si na, njejt. Ma me din. Xhelali ma i pjekun, ai një fjalë se tha. Jo, po. Unë, unë e kam, unë e kam mendën taj fukaraja. Qysh me shti me punu. Ta peshe, ta në ditën rri ai. Me shëtitë, të rëma të poshtë. Kurgjo mu s'më kushtojnë këto 5 lira. Shka janë 5 lira për mua? Po, ej, ku ku. Por me qëto 5 lira, edhe koritmi, edhe qare se ka parë me punu. Qata e kam unë. Ma bash hallall. Hallall të kofte. U gupta pak. Hallall të kofte. O Enis! Nani, nani. Nani se me të pastir. Si kështë ardhë, qa që lotë që jam. Hajde veç Xhelal, a ki me më ranu dhe ti diçka. Ka dalë me burë. Se kam forcë me bajë gare. Po kam një amanet me ta dhonë. Me siguri shtetin pas ka dënu nëse. Po jo be një shke për zini që mejtin. Sa është punë që mejtin? Baca Nur, më ka dhonë hakin me ta dhonë që ke punu sot. Që? Edhe të thash se hajgare do me bo. Jo, po... ka dalë. Nalë që tu, nalë, nalë, nalë. Që? Që nëse... Se ki shati të që? Që një, që dy, që tre. Për hakin që ke pas me punu. O Xhelal, s'jam konë punë, o burr. Po nga be që tash, Baca Nur tha me ta dhonë hakin që ke punu sot, që edhe një, një lirë e ki për qizmën, edhe një lirë për shatin. Hajde, dalim me që të mirë. Oj gru! Oj gru! Oj gru, çka tu? Qa ki more ti kështu? A je përla Se me kam në zanat, lebe, se kam zanat me ndru vend. Edhe. Hajde, po lulu. Jo për çfarë përlajt me. Shka bo? Gzim. Çfarë gzime? Moj dorë, moj, moj. Këto janë Dje që shkova me punu. Po? Kjo është një amanet i bacit Nur. Edhe kish urdhnu zoti bacin Nur me ma çelë rrugën e punës mu. Prej nesër e nisim punë. O zot, s'mi kthejve mbrasht lot e djemve, o Allah. O zot. E se jo ke të ma boni katun muhabetin me, me, me të parën për tyje. S'punon, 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 që? Përderisa nuk e shkrun zoti, na këtu copa mu bo, kot është. Shyqyr, paske me jav mush barkin djemve tu. Lshoje një muzikë që të pash zotin. Bëma një kafë. Bëma një kafë. Mere qëtë. Që sefin ato. Hajde mos ma zë venin për zotin. E si s'mushet kjo menjave.